Modeli i Levi's, 501-shkat e famshme, i mbushin plot 153 vjet. Janë do gjana që s'dalin kur prej modës, këtë janë, po mesin legjend. Kemi fol për modën e viteve të 50-ta, edhe pikrisht aty një vend veçantë e ka Levi's, jeanset e njohura Levi's, sidomos modeli 501, i kanë vesh atëherë ikonat, simbolet e viteve të 50-ta, James Dean edhe shumë yje tjerë, edhe nga data 16 deri me 20 maj në dyqanin Levi's në Albi Mall në Prishtinë, edhe në Albi Mall në Gjilan, gjejmë oferta speciale në këtë festë të madhe. 30% zbritje kemi në modelin 501 për krejt maraklit e këtij modeli, edhe 20% zbritje në krejt koleksionin e ri. Do më thonë, zbritja ka nis me 16 maj, ka vazhdu në vikend, zbritje ka sot me 18 maj, nesër me 19 deri të mërkurën me Me 20 20 maj.